Lachet ive respektune shu namen savore nge kolositon pe amari pe frekvencira shu lefta tav trine radio Romano Avazo. Pirava o bloke misafiri ano studio kote paše mandesito o rajo Islam Elshani, oficialono manush kota ro ofisi vashoj o komunitetje tajo integripe e Iran de Manushenge. Tomenca pe amari pe si me Evera Gardush Pachaku, ani tehniku ni Rik o Gjunet Kalo. No mai peșer de misiako, shajte datu menge pe Gjanipe, ka e financierono suporti isito e Britanijaki ambasada e Siliha Ani Priština. Zotri Islam, mirëdita dhe mirë se kini ardhë. Për neve është shumë knaqësia male që gjithmoni e shprehni vullnetin të jeni pjesë emisionit ton. Ju falenderoj për ftesën. Është knaqësi të marr pjesë në emisionin e juaj, i cili është një nga emisionet më të dëgjuara në komunitetin Rom, sidomos në komunitetin Rom, po nuk për jashtë orë komuniteti Roma Shkali Egyptian, dhe më tonë është një i burim për momentin i vetëm informativ në komunën e Prizrenit. Po, Zotri Islam, tema emisionit është mirëqenia sociale, atëherë a mundni me na tregu se si është gjendja e komunitetit në këtë periol post-pandemike? Po, zonja Vera, sa i përket fatë mirësisht periodës post-pandemike, ku gjendja në krasim me kohën e pandemis, dhe tëtë me kulminacionin e thejë kur ka qenë vitin e kalum, është gati të themë kështu normale, por prapë nuk duhet harrojmë preventiva se virusi është virus, ata i mund të rikthehet. Gjendja komuniteteve Roma Shkali Egjiptian në komunën e Prizrenit në këtë kohë post-pandemike, mund të themë që është gjendja e kënaqshme, të marë parasysh institucionet, si të mos në këtë rast të kuvendi komunës, me thekst veçant kisha me cekë drejtorinë e punës e mëqeni sociale, cilja ka është angazhu mjaft në këtë periud, po edhe në kohët matë fështira të pandemis, është angazhu dhe ka kry atë punën e vetë, atë detyren e vetë, atë obligimin e vetë ndaj qytetarëve të komunës Prizrenit. Në këtë rast, edhe ndaj pjestarëve të Komitetit Roma Shkali Egjiptian që po ashtu janë qytetarë të barabartë të komunës së Prizrenit. Po këthemi pakës të zyria juaj. Qëfar shërbimësh ka afruar zyria juaj dhe drejtoria i punës për mërqenien sociali gjatë kësaj periullës? Sa i përket zyres tonë, pra zyres për Komitetit dhe këthim, zyria jonë kryesisht ka kry punë teknike, themi kështu, dhe më thonë të asistimit, ku i ka dalë ndihmë, dhe më thonë, drejtorisë punës me qenje sociale në asistimin e komunitetet minoritare, në këtë rast edhe komunitetet e Roma Shkali Egjiptian, për mes me si zyrtar që vinë nga këto komunitete. Përveç asaj, kemi qenë të angazhuar nga ana e drejtorisë për punë, respektivisht, nga ana e kryetarit komunës, jemi angazhuar të jemi antarë të komisioneve të ndryshme pra drejtorisë punës me qenje sociale, në sidomos në kategorin e kulmeve, kategorin e renovimeve dhe në kategorin e ndërtimeve. Kështu që ne si antar, në këtë rast edhe unë kam qenë i përgjedhur nga anë e kryetarit, si antar i komisionit, po për mbështetjen materiale ndërtimore për ndërtimin e kulmeve, dhe jemi mundu të kryjmë punën tonë në përpikshmëri, dhe sama serios bashkë me antarët tjerë funksionit. Medaljen tonë në teren kemi vizitu të gjitha ata personat e cilet kanë apliku pran drejtorisë punës me qenje sociale, dhe thot qofshin ato në kategorinë e kulmeve, qofshin ato në kategorinë e renovimeve apo në kategorinë e ndërtimeve, dhe tani në fund të muajt qeshor dhe thot e kemi kry detyren tonë, sidomos në kulme dhe në renovime ku komisioni për pojnë tim e ka kry detyren e vetë dhe ka ndalë listat preliminare për këto dy kategorit, dhe për renovime dhe për ndërtim. Zotri Islam, mundi me nga tregu cilat kanë qenë nevojat ato majetikët e komuniteteve në këtë periull, dhe si mund të avlerësojmë mënyrën e qasit të komuniteteve tek institucionet juaj?
Për shikoni tash sa i përket nevojave komuniteti ynë, të marr parasysh që është një nga komunitetet më të marginalizuara, mund të them kështu edhe thjesht shul shqip edhe më të varfër edhe në atë kuptimin socioekonomik, atëherë këto kanë pas në edhe në kohën e pandemisë, por edhe në kohën e post-pandemisë kanë pas mjaft nevojë sidomos në sigurimin e gjërave ushqimore të atyre higjienike, të marr parasysh që numri i madh i pjesëtarëve të komunitetit rom maskalid dhe egjiptian nuk janë të punësuar, një numër shumë i madh i tyre mbar nga asistenca sociale, kurse një numër po ashtu shumë i madh ne i llogarisim ata si skamnor, edhe pse de facto janë raste sociale, por de jure në mungesë të kriteriumeve ato nuk e fitojnë atë drejtë. Duke ditur që drejtoria dhe zyrja juaj afron një sër shërbime për qytetarët që kanë kushtet socioekonomike të rënda, sa po frekventon qytetarët tek ju? Për shikoni, zyra e komuniteteve të marë parasysh që ajo është zyra e cila miret kryesisht me çështjen e komuniteteve minoritare, do thotë të gjitha ata komunitete minoritare që banojnë në komunën e Prizrenit, ata janë, domethënë, si vetmja derë për momentin, por e vetmja derë ku ata i shprehin brengat e veta, i shprehin ka edhe pak knarësinë vetë që shprehin, është zyra e komuniteteve dhe ne mundohemi në bashkëpunim me drejtoritë, me gjitha drejtoritë, në këtë rast me drejtorinë për punë dhe me qenien sociale, që ka qenë më aktive në kohën e pandemisë apo post-pandemisë. Mundohemi që të koordinojmë punët dhe të dalim në ndihmë këtyre komuniteteve, tu e ditë që këto komunitete kanë nevojë njëjtë si të tjerat. Por prapë, po e ceki dhe me plot përgjësi, po e them që drejtoria punës dhe miqenies sociale ka qenë shumë e kujdesshme, sidomos ndaj të gjithë qytetarëve, po sidomos ka qenë e kujdesme ndaj komuniteteve Roma, Shkalia, Egjiptian, të marë parasysh gjendjen e tyre, situatën e vështirë, si dhe pozitën e tyre të varfër në shoqëri në komunën e Prizrenit. Zotër Islam, cilat janë ato raste më të shpeshta? Shikoni, ne si zyre, edhe si svit për momentin, pa. Si svit për momentin e kemi banimin edhe strehimin. Thënë të drejtën, nuk ka pas problem edhe në kohët më të vështira të pandemisë, nuk kemi pas problem me ushqim dhe me paku higjienike. Sepse, edhe institucionet, edhe organizatat të qeveritare, edhe organizatat humanitare, qofshin ato fetare apo jo fetare, dhe me thonë, edhe vetë organizimi i qytetarve që ka ndodhë në për lagjës, sidomos në lagjën Rome të Zmalla, mandej në lagjën Rome Jeta e Re, mandej edhe në lagjën Rome Qytë Mahal, ka pas një solidarizim, themi kështu, i cili ku mendoj që komunitetet Roma Shkali Egjiptian nuk kemi pas asë një rast i cili është anku që thot unë nuk jam përkra ose unë nuk jam furnizu me ushqim. Por, prapë po them që gjendja komunitetit edhe si svit për zyren ton është banimi edhe strehimi. Problemi është ato familje të cilet nuk kanë truallin. Ato që kanë truall nuk kemi na problem, sepse me kalimin e kohës ju zhidhët problemi, por familjet ku unë, si zyrtar i komunitetit, jam të punu në drejtime dhe kam një evidencë ku i kemi dikur e rreth 80 familje që i banojnë me qëra, mereni me men që ato krye familjarët kanë lindur me qëra, në qëra, jënë martu me qëra, kanë kriju familje në ato shtëpit me qëra, edhe tash i kanë edhe fëmit që jënë njajtë, dhe më thonë, e përjetojnë qëra. Në lidhe me këtë breng edhe këtë sfid në një takim që kisha nxyre me deputetin e komunitetit Rom nga partia LPRK me zotri Erxhan Galushin, e kom ngrit këtë qështje, i kom tregu që kjo është e vetmja sfid dhe e kom lutë në emën të komunitetit të marë parasysh që edhe ato familje, edhe ato 80 familjet e cilet janë me qëra e që se kanë të zgjidhën qështjën e banimit, edhe ata janë votues potencial, të më thonë të gjithë subjekte politike, pa përjashtim, edhe të komunitetet e Romë, edhe Shkëndijë, edhe Egjiptian, edhe ata
kanë nevojë shumë për një përkrahje. Ky ka qenë thjesht një propozim. Jam i bindun që nëse subjektet politike nga Komiteti Romashkali Egjiptian janë të gatshëm me kontribu me atë grant qeveritar, atëherë për ndërtimin e banesave, për ndërtimin e njësive banesore, unë jam i bindun se kur që po ndodh që komuna do të ndaj trollin edhe do të lejoj ndërtimin e banesave ose njësive banesore. Kështu që kjo do të jetë e vetmja zgjidhje për ato familje që për momentin i kemi rreth 80, por numri tyre po shkon në rritje. A duhet në ultimatum për me drejtu do një banes? Jo, janë kriteret? Nuk ka ultimatum, ajo duhet të jetë një marrëveshje me komunës, mes komunës, që mjetet të cilet janë ka granti qeveritar të siguruara për partit minoritare, ose partit jo sërbe, pakic, edhe besoj që Komuna e Prizrenit do të përkrah një iniciativë, se në Komuna e Prizrenit njëti ka dhe banesat sociale, që është u ndërtu, ndan bugjet për banesat sociale, edhe Komuna normal ndan, po ashtu edhe lokacionin ku ndërtu në të banesa. Parafërsisht, kjo kishte me qenë diçka si e njëjtë. Zotë Rislan, komuniteti Rom, Ashkali dhe Egjiptas, a kam përfetu prej shpalljes për merametime shpive, kulmëve dhe material drëtimore? Po, kuptova. Kështu, dhe më thënë, me 12 apo me 12 apo 13 janar janë hap konkursën nga drejtoria punës me qenë sociale. Po. Edhe kanë zgjat diku deri ka 19 shkurti, kështu që gjithë qytetarët e komunës Prizrenit kanë aplikuar, gjithë ata që kanë kishin nevojë, që janë nevojtar edhe që kanë nevojë për përkrahje, do të thotë qoftë ajo në material për kulm, qoftë në renovim, qoftë për ndërtim shtëpie, që i thajmë na pika jashtë. Po. Po këtë vit, përveç pikës jashtë, ne kemi pas kjo është 2-3 vite me radhë po ndodh kjo. Kemi pas edhe një bashkëfinancim mes komunës dhe organizatës humanitarë Jetimat e Ballkanit, ku ata ku si komision ka qenë komisioni i përbashkët, por për këtë do të flas më vonë. Po, sa kanë përfituar nga zyrja juve, a sa ka drejtoria? Sa i përket zyrës tonë, ne kemi kështu. Domethënë nga drejtoria punës me qenë sociale në kategorinë e kulmeve, në kategorinë e kulmeve kemi gjithsejt kemi 4 persona. Po. Që kanë aplikuar. Kurse përfitues janë prej tyre, më fal, prej 4 personave, 3 vijnë nga komuniteti Rom, 1 vijnë nga komuniteti Ashkali. Kurse përfitues nga këto 4 persona janë 2 persona. Prej tyne, një nga komuniteti Rom, një nga komuniteti Ashkali. Në këtë rast, une nuk e kam, dhe të thëtë, nuk e ceki emnat, po i kemi në listat që ku figurojnë emnat. Në këtë kategorinë e renovimeve, ku renovim nënkupton dyrë dritare dhe një banjo funksionale me gjithë elementet që shkojnë. Këtu kemi pas gjithsejt 10 persona që kanë aplikuar nga komuniteti Romashkali Egjiptian përmes përkatësisë etnike 6 kemi nga komuniteti Ashkali që kanë aplikuar, 4 nga komuniteti Rom dhe asnjë nga komuniteti Egjiptian. Do të thonë gjithsejt 6. Kurse përfitues janë gjithsejt 6 persona, 3 janë nga komuniteti i Rom dhe 3 nga komuniteti Ashkali. Nga komuna Prizrenit, apo? Nga komuna Prizrenit, në nuk u dhe me dalë jashtë kufive të komunës Prizrenit. Dëmë thonë, ata janë qytetarë të komunës Prizrenit. Sa i përket ndërtimit pika jashtë, kemi edhe aty që kanë apliku, por me ta ende nuk është kry puna, sepse komisioni për pointim ose komisioni për vlerëtim ende nuk e ka kry punën për me dalë me një listë preliminare. Për kthejem edhe një herë i ceka që në kategorinë e kulmeve dhe kategorinë e renovimeve e kemi listën preliminare ku është dalë para 4 ditëve. Dhe më thonë prantën e kaluar ka dalë kjo listë
edhe afati për anketa gjatë 7 ditë do thotë veç këtë premte mbyllet edhe përfundojnë edhe ankesa, kështu që sipas gjitha gjocave, po flas sa i përket Komitetit Romashkali dhe Egjiptian, përfituesit do të jenë këta që i thash më parë. Po. Bëse Islam tashti në cilën fazë jeni? Na momentalisht nëse keni fjalën për zyrën e komiteteve, për zyrës komiteteve kemi diku rreth 187 apo 85 aplikacione, ndoshta mos gaboj. Prej tyre 107 personave që kanë apliku, që janë nga komunitetet e ndryshme, Rom, Ashkali, Egjiptian, Boshniak, Turk, Serb, duket që kemi një, prej tyre 10 vinë nga komuniteti Rom, Ashkali, Egjiptian. 10 persona që kanë apliku vinë nga komuniteti Rom, Ashkali dhe Egjiptian. Komisioni verifikus, si e quajm na, dhe më thonë ata e kanë kryjë detyrën në teren, edhe ta shpritet komisioni vlerësus ose komisioni për pointim ku do ta vlerëson se cilin rast veç e veç në bas të dokumentacionit që ju është bashkangjitur kërkesës. Dokumentacionet shëndetësore, kartela socialit, kartela që merë pension invalidor, ndo një sëmundje ranë, ato të kancerit e tjere, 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 numri i madhi familjve, vërtetimet shkollore, vërtetimet të studentve, tjere, tjere, do më thonë gjitha ato ngrejt po ejna. Dhe më thonë, në fund do të del normal, së ku që ka dalë për kulme edhe renovim, edhe për zyres komuniteteve do të del lista përfundimtare, edhe shpresoj që në një emision tashëm do të kemi informacionin edhe për përfituesit. Shpresoj. Për këtynë e dhejtve se kanë apliku, ishalla 80 fitojnë, po si do qoftë, ne do të kemi edhe emrat, edhe mbi emrat, edhe Bëse Islam, ma kanë bashkëpunuar këta politikë, subjekt politikët të komuniteteve dhe organizatat gjatë periullës së pandemisë, si dhe në këtë periullë post-pandemike? Më i tregu drejten në periullën pandemike, ne si zyre komuniteteve nuk kemi pas as pak, mos them hiq, po as pak, nuk kemi pas ndonjë bashkëpunim, sidomos me subjektet politike nga Komitetet Romashkali Egjiptian. Mas shumë ti kanë bërë një farë kontrole ndaj zyres komuniteteve se kujt për i shpërndajnë e tek sana në këni, se sa që kanë dikmu dishka, edhe pse na si zyre komuniteteve jemi të hapun, jemi transparente dhe jemi shumë të afurt për bashkëpunim me çdo tem, po kemi një princip që nuk i lejojmë me në ndërhyjn punët e brendshme, po as na nuk ndërhyjmë në punët e brendshme subjekte politike. Kështu që ne përveç organizatave jeqeveritare, në këtë rast, po e shfrytëzoj rastin me përshëndetje të organizatën jeqeveritare Nevo Koncepti, cila ka pas me implementu disa projekte që ushin ato në përkomunën e Prizrenit, po dhe në komunën Suarekës, edhe për shkak të pandemisë që kanë ndodhë, donatorët kanë leju që këto mjete që kanë qenë parapane për implementimin e projekteve, kuptohet në fushën e arsimit, krye këput, atëherë kanë leju që këto projekte të riorientohen në ndihma humanitare, do të thotë në pako higjienike dhe pako ushqimore. Kjo ka qenë një ndihmës shumë e madhe për komunitetin. Ka pas nevojë komuniteti jonë për ushqim, apo edhe higjienik u ishte? Jo, ka pas, pa dyshim, ato jo veç komuniteti jonë që është një nga komunitetet matë varfra, po kanë pas nevojë edhe komunitetet shumicë. Se pandemia ishte një panjohur, infekti, pandemia ishte panjohur për gjithë konë, globali ishte. Edhe pse qeveria ka shpall, do më thonë, edhe masat, do më thonë nuk kanë qenë vetëm në ushqim, ato masat kanë qenë për shemëll edhe për ata familjet të cilët nuk kanë kur farborimi të ardhërëve, mandej ato persona për shemëll që kanë punu në për bizneset tyre, për shkat pandemis i kanë lëshu bizneset, por edhe aty kanë dollë ndoshta manipulime, se qeveria ka pagu firmat, punëtorët nuk i kanë marrë ato pare, etj, po ajo nuk o qështë e jonja, edhe pse kemi ankesa të asaj natyre, po ajo qështje ma shumë është e gjykatës, është qështje e prokurorisë, etj. Nëse shkojmë, nëse e marim, të flasim me statistika, dhe më në periudhën raportu se 1 janar, 30 qeshor, atëherë, sa i përket ndihmave, pakove, ushqimore dhe ato higjienike, kështu,
Dhe më thonë, në këtë periud raportuse, ose në këtë 6 mujorin e parë, kemi pas 30 pako nga tika turke. Tika turke. Ku në ashtë dhe neve si zyre, për mes drejtorisë punës me qenit sociale, në ashtë dhe, edhe këto kanë shku për 21 familje rome, 9 familje egyptiane. Mandej kemi edhe dikurëth 485 pako që në ka ofru neve drejtoria punës me qenit sociale, dhe thëtë në ka ofru zyres komunale për komunitete dhe këthim, dhe ka kërku prej ne përpilimin e listave se cili zyrtar për komunitetin e vetë. Kështu që, unë e kom pas listën, e kam përpiluar në realitet e listën për 200 familje, edhe ato më i tregu drejten, ma shumë ne jemi fokusu në periferi dhe në fshatra. Tu marë pasurisht se informacioni shumë nga dalë është të depërtu në periferi dhe në fshatra, kurse dihet në për këto lagjet tjera, ka pas edhe diaspora, ka pas atë kontributin e vetë, ku unë e vetë jam dëshmitar në Trezimohall, në kam thonë që na një mujë ditë nuk kemi qëtë të njërën me bo iftarin, me bo këto sena, din ka si me tjere gjatë. Kjo është për mu përshëndet, edhe dhashtë zotë i shodha kjo do të kalion edhe në traditën të ardhme, po sepse në këto rrethana, ka qëllu Ramazanin në rrethana të pandemis, po dhashtë zotë i në ardhme në këtë pandemi, por komuniteti ka nevoj, dishka të tjetë. Mandej kemi pas edhe, vetëm për, kemi pas ndim në pak ushqimore dhe higjienike nga skema sociale. Do më thonë, nga skema sociale, si pas informacioneve që i kemi, do më thonë, 69 raste, do më thonë, raste që janë raste sociale, që marrin ndim sociale, do më thonë, këta vinë për skema sociale, i kemi 69 raste nga komuniteti Rom, 30 raste nga komuniteti Ashkali, dhe vetëm një raste nga komuniteti Egyptian, që ka do thotë që thot që 100 raste janë të mbulune nga skema sociale për këto komunitetit tonë. Përveç asaj kemi nga drejtoria punës dhe miqenit sociale, ku jënë dhanë vërtetime, nëse ju kujtohet, jënë dhanë vërtetime për skamnor, që de facto jënë edhe raste sociale, po nuk e kanë librezën e socialit, dhe prej tyne kanë marë dikurët 120 raste nga komuniteti Rom, 140 raste nga komuniteti Ashkali dhe 104 raste nga komuniteti Egyptian. Po e bëjmë një farë elaborimi, do më thënë tika me 30 raste, drejtoria punës me qenit sociali në përmes ZKK-s me 200 raste, skema e qenit për punë sociali me 100 raste, edhe skabnor 300 raste, përbajnë dikur 630 pako ushqimore që ka dhonë komuna e përgjëzën. Në periullën, raportuse një janar 30 qeshor 2021. Ta që jemi në mujnë korisht. Kjo është statistika e fundit. Kjo është statistika. Bëca Islama, qëva rekomendimesh mund të jepni këtyre për avancimin e qasjes e komunitetit në politikën sociale? Shikoni, zonja Vera, sa i përket politikës sociale, komunitetit si komunitet është i dopt në këtë drejtim. Ne kemi subjektet politike të cilët mjerisht dhe i tash nuk jënë tregu, aqë jënë të forta, nuk onë qësë jënë të forta, po nuk e kanë tregu atë forcin e vetë para pushtetit. Se jënë të forta. Unë e di që jënë të forta, se i kemi gjithë njëmi me zveti. Edhe fuqia qasjes e komunitetit në varet nga subjektit politike. Çdo gjë është politikë sot. Organizatat e qeveritare jënë të e kryjat misionin e vetë, po fuqin e subjektit politike nuk e kanë. Po më besoni që ata... Do shtë që është tashti fillimi edhe atynve? Më besoni që gjithmon organizatat e qeveritare kanë kry një punë grandioze sa i përket komunitetit e Romashkali Egyptian. Jo vetëm komunin e prizhenit, po edhe nivelin qëndror mund në thonë me plot përgjësi. Rekomandimi im kishte me qenë, po këthejmë të pytja, rekomandimi im kishte me qenë që subjektet politike, edhe pse thiren në komunitet,
Nga të tri këto komunitetet e kam fjalën, nuk po tham as për romët, as për ashkalit, as për egjiptian, po për të tri këto komunitete, ato jo vetëm që thiren, po ato duhet edhe me vepru për komunitetet. Se komuniteti është i dopt, nuk e ka fuqin. Gjitha ta që kanë fitu votat nga këto komunitetet, nga këj komunitet i dopt që është, i kanë fitu votat edhe sot janë parlament, ata duhet me dhonë një përkujdesi jashtë zakonisht madhe komuniteteve tjere. Ne kemi edhe komunitetin Bosnjak, Turk, se anë ikni, ata kanë përfaqësim. Në komunin e Prizrenit kanë përfaqësim. Te na është tragedi e madhe që komuna e Prizrenit, Prizreni si qytet ka një tradit sa i përket organizimit, por asni herë nuk kemi arrit më në këtynve 20 vjetëve me siguru një ansamblist në kuadrë të ansamblist komunale me votat të zgjedhur nga këto tri komunitete. Besëm që kena me pas. E vetëmja, unë e tregoj edhe qysh, mujmë na me ardhër e ty, e vetëmja mënyrë për me arrit me siguru një deputet në ansamblin komunale, ose dhash zotit 2-3, sa ma shumë aq ma të fort jemi, atëherë duhet mu lidert e komuniteteve rom, ashkali, egjiptian, t'i lojnë anash interesat e tyre personale, familjare, kabiljeve, miqësore, tjera, edhe nëse vërtet thiren komunitet atëhere, ne t'i lojnë gjitha ato interesat edhe ne folin vërtet për komunitetin, edhe ne t'arrin një kompromis, ne t'abojnë një koalicion për bashkët, edhe le t'shkon një romi maj mirë, në asamble, një ashkali ma i mirë në asamble, një egjiptian ma i mirë në asamble, cili është i aftë me mbrojt përmëndoj interesat e tynet e komuniteteve. Kjo është me im, une, me pas Gjakova, me pas një ansamblist, me pas në asamble komunale, që kur Gjakova për shemë, për mjenë ketë që po e thomë, se une jam vëndër i Gjakovës, po Gjakova kur s'ka pas atë tradit që e kemi pas na? Na kur kemi pas shoqi kulturartistike në atë kohë. Ata s'kanë ditë qka është aje. Erë më s'lasi për qytetet tjera, po ashtu. Dhe më thonë, edhe sot jene. Bashkëpunimi i bon ma fort komunitetit, ku shpresojmë edhe zotri Erxhan Galushi, do të rritë zonin. Unë personalisht kom hasë në, po shpresojnë mirë kuptim me deputetin e partijse Rome, me zotri Erxhanin, të cilë ku njëhemi na, njëhemi shumë herët, dhe më thonë, a i është dëshmu kësaj here që do tjetë shumë bashkëpunus me gjithë edhe me zyrën e komuniteteve, edhe ne jemi të gatshëm me bashkëpunu pasi që kemi një mision për bashkët, a i është për komunitetit, na jemi për komunitetit, o e që t'jon për komunitetit, dhe më thonë këtë mlidhëm bashkë, atëherë na bëhëm shumë matë fort. Kërdushën nëse na i shojmë ato shoqëria civile punën e vetë, ZKK-jat vetën, deputet, e këtë dështim na, ndoshta nuk e shojmë me njëherë, por me kalimin e kohës reflektonë. Zotri Islam, cili është mesajë juaj për fundim emisionit tonë për organizatat jo qeveritare në Prizren dhe për parti politike, komunës të Prizren? Mesajë im kështë me qenë që ne do thëtë edhe organizatat jo qeveritare edhe subjektet politike të komunitetit romashkali egyptian, ata janë, si me thonë, thoni dhe mishi. Ata nuk guxojnë mundohen nga njëni tjetrit. Se është interesi i komunitetit. Nëse edhe shoqia civile thiret në komunitet, edhe subjekti politik thiret në komunitet që ka është në vërtit, atëherë, une nuk shoh ndonje ndarje, nuk shoh ndonje diferencë se këtu nuk pëson asë subjekti politika aso e qëja, pëson komuniteti. Nëse na e dënë pire në komuniteti, atër na duhet më konë bashkë. E kemi një mision, nuk kemi ku shkojmë. Ky kishte me qenë mesajin. Faleminderit që ishit pjesë e misionit të në zëri Romve, juve ju dëshirojmë sukses në të ardhme. Ju faleminderit, ishte kënaqësi, ju faleminderit, jam i gatshëm, kurdo që më ftoni, të jem mysafiri. Faleminderit edhe një. Va respektojnë shunavnen, amen restim gjipe agur, pa nëjke blokesko misafiri janë në studio, kote pashe mandesine o rajo Islam Eleshani, kote ini të rigjem tema pandi vasho socijelu në puqipja nume ini garavipja. Tumenca pe Ameri Pesima i me, e vera galjush pa qakuan i tekniku një rik, gjunet kalu.